ashtir me përballu njëri në kushte normale veç për jetimin, mm-hmm. Po ato sigurisht nga mungesa kohës me mendu më shumë, vetëm kemi vepruar kur plagosen dy djemë migjes edhe njonin kur bie prella ja çon shpinën dhe i dalin organet prej shpinës edhe djalit migjes tina që kishin rreth 20 vjet ja kput kamën këtu në femur edhe dy të afër të plagosur të plagosur ta. Ata vetëm një ditë përpara kisha njoft po ata na itin e njeshin më shumë mm-hmm. Edhe ja kanë nisë me vërtit o basi bisim o basi najtë mos na lëni vetëm edhe ishtë tira ato se s'kisha shka mi bon. E di që e emocionu, po të regojë në gjarin, se ashtë duhet me të regu këtë në gjarin. Ato ishtë problem se aty në nuk ishe shka mi në dhe se me konsult operacionit dhe nuk ishe shpetim. Po, vërtet. Po ishtë problemi se kishtë tira të plagosën e që mund është me ishtë shpetu. Po dhe në ato momente kër kërkoj ke ndim edhe me lo, edhe ishtë tira, edhe ishtë para dilema që ka mi bon, edhe zboshku me naitin e mundoj shumë dikush kishi pak më mot, ato ishin pyetje minutë, 2-3 minuta. Ata dy djemë të vdiqën, do të thonë. Po normalisht se ishin krejt organit i kishin dalë pi shpinës.